Miqtë e mi, ju përshëndes përsëri në një nga hapësirat tona të emisionit për ditëshëm Reze Dielli. Jemi në këto çaste të cilat ne kemi nisur prej javësh. Kjo për ju të cilët jeni shikues të rregullt, një bashkëpunim me Kryqin e Kuq, për t'ju ardhur sa më pranë dhe sa më tepër në ndihmë të situatave më të paparashikuara dhe më të thjeshta ku gjithë secili prej ne mund të ndodhet. Unë më njëherë do të prezantoj dy zotërinj që kanë ardhur, zoti Fatos dhe zoti Pajtim, instruktor prej shumë kohësh, le të themi, në Kryqin e Kuq shqiptar. Faleminderit që jeni këtu. Është, le të themi, një ndihmë shumë e vyer dhe aq më tepër një ndihmë e konkretizuar, kjo që ne mundohemi t'i japim nëpërmjet hapësirave tona. Jemi munduar që për sa i përket ndihmës së parë dhe këtyre që quajmë emergjenca në situata të ndryshme, ti ndihmojmë të gjithë personat, edhe ata që nuk janë profesionistë, që të dinë se si të reagojnë në mënyrën e duhur, sepse mund të duash të ndihmosh dikë, por nuk di se si, ose zgjedh mënyrën e gabuar dhe dëmton më tepër apo jo. Nuk e di, a e shpreha mirë. Ju u bët shumë vite, në fakt që jeni përfshirë në Kryqin e Kuq, që nga rihapja, le të themi, riorganizimi pas viteve 90, dhe besoj që janë atë, është ai guximi dhe ato ndjenjat humane që të bëjnë të përfshihesh në këtë organizatë, apo jo? Të jesh instruktor i ndihmës parë, çfarë do të thonë ka për ju? Me thënë drejtën, të jesh një instruktor është një domethënie që ne na e ndiej veten mirë, domethënë e ndiej veten goxha mirë sepse shpeshherë mund na qelloj dhe na ka qelluar që edhe japim ndihmë të tilla dhe shpëtojmë njerëz. Edhe ndiejmë veten që Të shpëtosh jetë jeta njerëzish është nuk një është gjë diçka e vogël, gjë e po. vogël, është një satisfakcion që ndjen njeriu brenda vetes, ka një kënaqësi, ka. Kjo është e vërteta që Dhe sigurisht që është një pjesë më profesionale ajo që ne ju diktojmë njerëzve të thjeshtë, se kur flasim për urgjencat ose për situatat e paparashikuara, gjithmonë kemi parasysh gjëra tragjike të përmasave të mëdha, ndërkohë që emergjencat mund të nisin nga situatat më të thjeshta, që nga fakti që ne mund të jemi të ulur në një tryezë, jemi në shtëpi, në ambiente të ndryshme apo jo. Sigurisht që gjithçka është përfaqur edhe në ditët e përkatëse, siç ka qenë dita e ndihmës parë, për shembull, ku dhe janë ekzekutuar konkretisht momente të ndryshme se si personat mund të dinë të sillen. Sot do të përqendrohemi në diçka specifike, apo jo? Në një rast aksidenti, se si mund të trajtojmë personin dhe si të heqim pjesën e kaskës, nëse përplaset në një motor ose Aksident, në po. biçikletë, apo jo, situata të tilla. Si duhet sillemi ne në një moment të tillë? Kujdes, as njerës duhet të rëmbemi, por rëmbem nuk kemi. Pra, çdo gjë bëhet nga djalë, nuk është faji jon që po japim dhimbje. Faji është i personit që ka bërë aksidentin, se kush nuk e di. Prandaj duhet të rëmbemi, se rëmbimi mund të sjellë pasoja dhe ke prurse për personin, po edhe mua mund të ndodhi. O mund të jetë personi ndeshë, bie të fikë, bie dhe unë, po. Prandaj as Pra, duhet të një ruajmë qetësinë një herë. Qetësia është aty. Fillimisht, po. E dytë, do të provojmë tantime. Dorezat, pa doreza mos ofroni asnjë në asnjë ambient aksidentesh. Pra të mos prekim asgjë me duar të pambrojtur, po. S'ke doreza, qese plastike. Pra me mjete rrethanore, të dim të përshtatemi me mjete Në rrethanore. shtëpi, në rrugë ku mund të jesh. Pastaj, u sigurohe, po, ambientit pengon, pastroj ambientin, qose e rrugë, se mund të pengohesh. Kërkoni ndihmë që të reagojnë njerëzit se kemi qejf gjithë shikojmë çka ka ndodhur. Në fakt Kjo është kjo që kampi. thoni ju është e vërtetë. Sa herë ndodh diçka jo e mirë, kurioziteti është tyn shumë njerëz Shumë. që të shohin se çfarë ka ndodhur. Kështu vështirësohet dhe mënyra e dhënies ndihmës parë dhe humbet qetësia dhe mund të kemi edhe probleme të Ka tjera. ndërhyrë nga njerëzit, flasin njerëzit. O gjagjo gjagji, ne njëri u të punoj. Ndihmoj zotrin duke larguar njerëzit. Kjo do ishte më ideale, Mendoj se do thosha që mendoj që në radhë parë kjo për ca folëm pak më përpara qëndron këtu që si, ose si më thënë, e keqa më e madhe vjen për personin që është aksidentuar në raste që sepse ai ka nevojë të ketë një çik oksigjen më shumë, ajër, njerëzit janë më larg. Mirë, por qëndron kjo që njerëzit afrohen, Do të janë kundërta. shumë kurios. Pastaj mund të bëjnë veprime që Mund të jenë të të gabuara. gabuara, kjo është e vërtetë. Për faktin që po Po, flasim, po. Ndërkohë që ne gjatë kohës si flasim, do të shoqërohemi edhe me pamje konkrete për të Po. shpjeguar se çfarë veprime të duhura duhen kryer në rastin konkret. Ja, jemi duke ju parë, jeni vetë ju që Po, unë jam aty. po U shikoj, tregoni. u po hap çantët parë, mas andaj qaj bëra, shikoj me kujdes, ja, në nga ratë me primët. Po i flasë zotëris, ja cakohë, shikoj edhe pjesën e syve. Pse i folet e supet? Dekraron preket, mund të thyer brinjët. E supet, nuk pse.
I ka shmëri duart, për nga shmëri ndjeshmëri. Qo përse e shi ndjeshëm, stop, aty e do. Po që ndjeshë hapa gjabin e le aty ku është, nuk e prek, nga to që hapi sëtë. Ta shumë qa bërën, qo përse pat orë qa kasën me kujdes, kraun, do merë masët për të këthy personën sora e mirëtos, se se unë binda që zotëria s'kishte asë një masë orë qa kasën. Asë e dëptis, primare kishte dhe për këthy personën sora e mirëtos. Ka një kronika më para. Masë këthy personën sora e muroha me termo izoluse. Pse? Është shumë vapë. Nga pjesa e bardhë, rrezet e diellit. Temperaturat e larta, ndikojnë në dimër nga e verdha. E kundërta. Jo dhe shoku ai dori. Pra është një pjesë që kthehet në të dy krahat sipas situatës sipas zotit. Se vahet sipas ambientit. Edhe kthimi personazor, vahet sipas ambientit, mund të jetë ambient shumë i dobët këtë kthe krahu tjetër. Nuk është thënë krahun e madh këtë djalë. Vahet nga dëmtimi ku është dëmtuar këtë apo këtë. Prandaj ka të bëjë shumë ambienti ku do të kthehet. Kurse gjyra termazorës është në verë e bardhë, në dimër e verdhë. E verdhë, po. Kjo është. Ta shi zotë të shikoni kokën mrapa, po e kthej nga dalë, kokën poshtë që të kontrolloj frymëmarrje. Jo, pa, u bida, kishë frymëmarrje. Ku e kuptoj që është frymëmarrje? Ka intervale me ndërprerje, frymëmarrje, frymëzirje. Nuk është shfryrje. Në qofë se është shfryrje. Të e gojnë që pa e shpirt. Do më thonë është në momentet fundë. Po, ka shumë njërë sotë buri pas syrë, gabim. Se gë një e që merë abu, thua që gjallë. Jo, zotë, ja, i mund t'jem t'u këtë në shpirt. Me i gërmishe që nuk e pranon. Pra nene, afrojmë faqen, veshin për të ndjerë, për të gjuar që ka frymëmarrje. Frymëmarrje quhet interval me depresion. Frymëmarrje, frymëzirje. Faqen dhe shikoj të krahrohen mbi syrin, që po rrem zemra. Do logjika është, ku ka frymëmarrje, zemra po nuk. Atë kthej posa anësor, as ku dora dhu. Pozicioni anësor është i duhur. Rebritues. Duhet. Po. Unë në këtë rast po dora dhu për t'i hapur gojën. Po se kemi raste që shpeshherë thonë si hapim gojën, i gjuajmë në fytyrë, ti nxjerrim gjuhën. Këto janë veprime të gabuara. Po. Tash më thon drejtën në momentin që dhe po shohim në ekran, nuk është i lehtë. Po. Heqja e kaskës, ndoshta edhe një emision që është bërë këtu më parë, dhe nxjerrja e personave nga makina shoferi. Po, nga makina, po, po, po. Janë dy raste më thon drejtën jashtëzakonisht shumë. Në gjithë programin që bëjmë ne, në manualin që ne shpjegoj, këto dy raste janë shumë të vështira. Janë kaq të vështira dhe ne rekomandojmë se njerëzit që duhet afrohen për të bërë ose për të dhënë ndihmë të parë në këto raste, duhet të jenë të aftë. Nëse nuk janë të aftë, më mirë të mos përfshihen. Nuk përfshihen fare, bëjnë një telefonatë dhe këtu e kemi dhënë ndihmën e parë. Të vi urgjenca. Sepse ndërhyrja pa qenë i aftë do të thotë ajo që tha dhe kolegu përpara, që ti mund të bëhesh shkaktar i vdekjes personit. Po. Në pak sekonda mund të paralizohet dhe mund të vdes. Nga ato sekondat e ardhme. Kjo është një jashtëzakonisht e rëndësishme, të cilën ne e themi kudo, edhe në misionet tjera, edhe në mësimet që bëjmë, që personat duhet të jenë të aftë për t'i prekur. Pra nuk mjafton vetëm dëshira e mirë për të ndihmuar. Absolutisht. Por dhe mënyra e duhur. Dile, unë këtu do thosha që e para, nëse pyesim veten në këtë rast, është se aftësia për ta bërë. Do ta pyesim veten fillim, jemi të aftë? Nëse si jemi të aftë, nuk mjafton dëshira. Mos përfshihemi. Në fakt do ta shohim dhe me pamjen nxjerrjen nga makina, siç e pra ne shpjegojmë hap pas hapi dhe konkretizojmë atë që kemi po themi. Dhe ky rast shumë i vështirë. Është rast shumë i vështirë, po. Do shumë kujdes. Mos të rëmbesh, gjithmonë me qetësi. Po nuk ruajte qetësinë, është situata sugjoje, ai bën dot si person, se bëj dot, ktheu mbrapa. E bën. Po është i peshërat ai, e nxjerr dot peshërat, se nxjerr dot. Shikoj këto raste të tilla fatos ti e di ka goxha ngarkesë emocionale. Patjetër. Duke ndodhur përballë një aksidenti të vërtet, imagjinoje se sa javë duhet të jesh ti, çfarë qetësie duhet të rrosh që të arrish të bësh shumë mirë këtë veprim. Sepse ndryshe siç tham, kemi goxha probleme në raste të tilla. Një nga problematikat kryesore është dhe puna e kolonës që ju e përmendët. Edhe në këtë rast dhe në rastin tjetër tek puna e kaskës. Është vërtet në të dy rastet do thosha siç për kaskën dhe nxjerrjen nga makina që po shohim, problemet janë koka, shtylla kurrizore dhe shpina. Pa. Të tre këto janë problem shumë i madh. Nëse një person ka marrë këto goditje, atëherë këtu është problemi që lëvizja duhet të jetë e specializuar. Personi që e bën duhet të jetë i aftë. Ndryshe mos përfshihet fare sepse si edhe vdekjet me njerëshme ose paralizim. Te paralizim do me të pariparushme. Pariparushme. Dhe kemi raste pasaj. Do gjeni banohet mund ndihmoj. Unë do ndihmoj para viktimë teatrit. Nuk ka më të merr. Për këtë situatë që unë lëviza për me paralizuar. Pse? Dhe shëtë një moja, kujdes. Dhe më për telefon. Mund të bëj një pyetje të tipit, ju thatë telefoni i ndihmës së parë dhe ne munduar që në emisionet e kaluara të shpjegojmë se si kryhet telefoni i ndihmës së parë. Ekziston një numër telefoni që
njerëzit mund të kontaktojnë me kryqin e kuq kur ka raste të tilla që nuk mund të ndërhyjnë vetë sepse duan shumë persona specializuar. Si funksionon? Sot për sot nuk kemi në sallë operative. Për emergjenca të rrugore dhe për këtë rast, nuk ka. Është numri 112, nuk ekziston në Shqipëri, si numër. Po ti bjem këti numri me Vodafone, del policia e rendit. Po ti bish me AMC, prap del policia 129 e rendit. Pra, në Shqipëri nuk ekziston këti numër. Ne bëjmë kurse tani me shoferat, mision shëtërore, me ndërmarrje e ndërtimi, për sigurinë teknike. Që nesër të krijohet mundësia e kushtet, të krijohet kjo sallë për ndihmën e parrugore, për emergjencë. Pra të zgjerohet funksioni i kryqit të kuq, aq më tepër për në ndihmën e parrugore. Pak a pak do kaloj aty ku ka dhënë. Do isha shumë dakord që të zgjerohet, sepse mundet që duke marrë një ftim të tillë, duke krijuar kjo mënyrë të mundësi, mund të afrohemi më shpesh për dhënë ndihmë të parë. Në gjitha rastet ka aksidente. Jemi shpesh herë përballë raste të tilla që edhe ambulanca mund të vonojë, mund të flasim urgjencë, një trafik, mungesa një kursie të emergjencës. Ambulanca kanë ndihmën mjekësore, nuk kanë ndihmën e parë. Nuk e shëtrojnë numër. Domethënë, dhe personat, personeli i ambulancës ndoshta nuk e jep ndihmën e parë. Nuk e kapin në mënyrën e duhur të aksidentuarin. Ja të ndara. Në gjithë botën e ndarë, ndihma parashme vete. Ndihma mjekësore është tjetër gjë. Mos ngatrohemi, ndihma mjekësore me ndihmën e parë. Ndihma parë. Mirë, sqarojmë këtë pjesë sepse shpeshherë njerëzit janë të konfuz në lidhje me konceptin. Po. Shumë vërtet. Do thosha që për shkak të një rasti aksidenti, ashtu siç ndodh sot rëndom në Europë. Kudo? Pjesën e parë të një aksidenti ndryn një zjarr fikse që hap dyert dhe bën fikën e zjarrit nëse ka. Qëse ka një shpërthim një shpërthim. Pastaj ndryn dhënësit e ndihmës parë, të cilët bëjnë nxjerrjen nga makina, e mbajnë gjallë funksionet e fatkeqit, dhe presin, japin ndihmën si pas nevojës, derisa të urgjenca. Në momentin që vjen, këtu kemi të bëjmë me një ndihmë të thelluar profesionale. Pastaj që është puna e mjekësi. Kështu do të funksionojë edhe këtu. Është një zinxhir që halka zinxhir. Kjo është më e mira në jetë. Kjo është më e mira. Siç është në Europë, nuk është se mund ta bëjnë. Europa të paktën në Europë kështu e ka. Kështu e ka. Kështu vepron. Ndërkohë që ne jemi akoma në kufit minimal të kësaj pjese. Në fakt është vjen keq kur u hapat e para se u bën goxha vite. 20 vjet që ri funksionon kryqi i kuq dhe të mbetesh përsëri në hapat e para. Gjë e mirë është bër, fal, gjë e mirë është bër që ne në gjimnaz kemi futur kapitull të vogël për ndihmën e parë. Jo i fillestare. Te gjimnazi është futur. Dhe po vjen gjimnazi. Pra po marrin informacion qytetarët e rinj, le të themi që të dinë se si të sillen. E ardhi kryqi i kuq. Ata do të mund të ta në çdo pikë referimi në rast aksidentit. Si puna jon, do të marrësh tapetën, si ka perëndimi. Rinia shkoi 4 persona, mund të ta kryqi i kuq jam. Ka dëshmëri për ndihmën e parë. Aksident, makina shkoi në vendeur. Ota kështu ka vandalizëm. Po. E do bëhet kjo gjë. Do bëhet për të parë. Mund të sqarojmë pak këtë pjesën e vertebrave të qafës tek mbajtja e kokës, heqja e kasës, sepse ajo është pjesë shumë delikate, siç ritreguam pjesën e nxjerrjes nga makina, mund ta konkretizojmë edhe atë. Siç e pam dhe aty në fakt, ajo është një pjesë shumë delikate, ashtu si dhe koka. Po. Unë do thosha që në rastet që ne në një aksident me motor, mund të hapim të parën pjesën e xhamit e kaska dhe nëse shohim që personi është i vendishëm, komunikon me ne, logjika do të ishte që këtë personi nuk duhet i hiqur kaska asnjëherë akoma. Pra duhet të dimë të mbajmë qafën. Duhet të mbajmë qafën, duhet të dimë ta trajtojmë, të flasim me fatkeqin. Dhe të rriqë shumë nga darë. Dhe të presim deri sa të vi urgjenca. Pra, nuk duhet të rriqë e pare që hapsit. Në aksidentit. Kur është i vendishëm. Sepse kemi goxha raste që ne afrojmi dhe personin a flet. Po, kështu që duhet të dim të sillemi si pas rastit Person, me të cilin kemi të bëjmë. Personi shpesher nuk është normal edhe mund të thoj edhe me lëvis, mund të thoj edhe duhet të ngrihem edhe ne jemi ata që duhet të dim të sillemi, ta bindim, ja i s'duhet të lëviz, po duhet të qëndroj aty derisa të vijë ndihma e parë. Mirë, tham shumë gjëra sot, besoj që kemi ndihmuar shumë shikues me dhe momentet konkrete që sugjeruam. Ju falenderoj shumë për bashkëpunimin dhe ju uroj shumë sukses në misionin tuaj fisnik, sepse kështu është për të thënë sinqerisht, dhe besoj ju falenderoj edhe në emër të qytetarëve dhe shikuesve tan për gjithçka që na that. Faleminderit dhe ju uroj punë të mbarë. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Atëherë miqtë mi dhe unë ju falenderoj dhe ju përshëndes nga kjo hapësirë ku në bashkëpunim me kryqin e kuq mundohemi t'ju vim afër me këshillat më të duhura për gjitha situatat ku ju mund të gjendeni.